Edhe duke u nisur nga gjithë kjo, tashmë të... Është gazetaria e Alpazar për terrenin, Sidorela. Ha, Sidorela, më thuaj, si situata? Na thuaj në një lajmë që me të vërtet njëzë. Situata është shumë e rëndë, rritja e taksave po e varfëron pa tjetër popullin, goni. Uji, i nuku, nuk ka energji, rroga nuk ka, situata është për tokë. Nuk kemi qartë të bëjmë, jemi shumë keqë. Kusht ka marë në pun ty? Ti. Kusht ka marë në pun ty? Ti. Qa ke këtë lajmë? Ti fiksove njerëzit. Qa shkëm? Optimiste lajmet! Jemi qeveria e lindjes! Po... Nuk kemi televizion kështu neve! Jemi televizion që mbështesim qeverin! Po emisioni im është investigativ, unë do ta them lajmin! Po shoh, atë di unë! I dua lajmet optimiste. Më thua një lajm, të mësosh se si jepet lajmi. Më thua një, për shembull, nafta është rritur me 120 lek. Në rregull, pse do të tërmësh njerëzit? Nafta, të dashur vëllezër dhe motra, do rritet 120 lek. Kupton? Së tërmas njëri. Shiko sa të bullseshur janë. Pra, nuk do na dhëmbi shumë. Ta do na dhëmbi pak. E kupton? Po, ja, dhe publiku, i qeshur, ajde. Në regu, si të doni ju, shpeta tjenë teren, dhe me njerë tani nga përto. Po. Ka dua gazetari që të jenë dinjitoz, që shkjo, dërë gazetari aty tërmë njerëzit. Në ashtë një mënyrë. Qeveria nuk i tërmë qytetarët e vetë. Qëmi me të rritë për vetën e vetë, jo se ua fut qytetarëve. Po, i lutem regjia më lidhi me njerë në teren me Sidorelën. Jemi në kombinat ku banorët e qeshur e të lumtur të kësaj zone kanë 6 ditë pa ujë. Bravo! Me gjyma e bidon, legene kazan, banorët e lumtur të kësaj lagjeje shkojnë të mbushin ujë tek çezma e Varrezave që është fare afër, as 3 kilometra larg. Bravo! Pikërisht aty, banorët e lumtur e të gëzuar nisin të shahen e të shtyhen me njëri tjetrin me mirësjellje dhe në mënyrë të kulturuar. Bravo! Bravo! A shikon, e shikon si jepet lajmi, ka lezet, ata vërtet janë pa ujë, po janë të gëzuar. Sidorela për sëri, Sidorela, Sidorela. Zvendosemi në një tjetër zonë të Tiranës. Po? Ja ku jemi këtu në rrugën e, rruga, rruga të frashëri. Jo, jo, rruga Elbasanit? Jo, asa jo, o tuni, tuni, ca rruga jemi këtu? Bardhim. Bryl, faleminderit. Ja pra ku jemi këtu në bardhëllin e Brylit. Ja ku kemi një kampanjë të mrekullueshme, ku ka droma inspektoriatit ndërtimor, po shumë një shtëpi. Në këtë atmosferë të gëzueshme, familjarët në shenjë mirënjohje, i dhurojnë punojnëzve të inukut, tufa shumë gjyrshe, tullas, gurës, shkopinsh, e qëtju zërdora. Krye familjari që ndronë pran murit të shtëpis, e me zemë që i gjithon nga gëzimi, i bie murit me kokë. A i përqafon i lumë tërmi nga punojnë si të inukut, duke i vënë thonjët në fytë. Pas bisedimeve, policia tërhoqi zvarë me dashuri familjarët dhe i ndihmoj ata për të nxjerë orendit nga shtëpia, duke i sistemuar ato me kujdes në mes të 4 rrugëve. Bravo, Sidorela! Ja kështu je ben lajmet! Por të lutem, qëfar bëhet aty të parkurinia, qëfar ndodhë aty, qëfar ndodhë, të lutem, shikoj, do më thënë, ha, dhe s'lypsë dhe qëfar ka tjetër? Sidorela! Një fundit për sot është për qendrë e ëmbël e bukur dhe të butë, që ndrysh e quen qendrë rrugaç, por në fakt ata nuk janë rrugaç, janë shumë të mirë, e vetë një arsye që këto krijesa të papajshme i quajmë rrugaç, është se ata nuk respektojnë semaforët, ata poshtojnë dita ditës, edhe kjo falëri lindjes. Unë propozoj që kryetari i bashkisë të vendos emër këtyre qenve rrugaç, të kenë edhe ata emrin e tyre. Në 2017-ën do t'ja arrim qëllimit që çdo qytetar të ketë një qen. Faleminderit. Ua, mami qeni! Për Alpazar Televizion Plus, Sidorela. Bravo, Sidorela. Meriton, meriton. Kështu duhet të jetë gazetari i terrenit. Qika këture qavu? Hajti, barake, hajti. Qa barake, thua ti mëj? Qisë të dritare si për vitëri qekare. E, ka drita këtu. Me sigurin, dujtjen ba lukta që i pas ka desur e s'pagur i fatura. Qa shua mëj? Përri. Po se ju paguani? Po ne dhe Petrogajsin e kafis kur e desim në fusi faturë për shtirës e regoni. Qfar thua mëj, qfar thua? Po mirë, kushe ti pëse ka ardhur një, më thua i mua. Qa kire drit, qa kire, qa fërë më këshu?
Si ke ardhur? Ka dela rritha që gjithë tjerë të erdha. Oh? Po. Oh, paska dhe turin kjo. Po dhe pse që më të ti mua që pëtrej kokje bu turin i këtu? Po mi, qar do këtu, se s'pot këmë të qa kërkon? Ka mbarë për të drejtate mija, Reçavo. E këtu i do drejtate tua, maj? Po, e këtu i du. Si ka mundësi që u qatë juve në për televizori, duke folë për të drejtate e vërongve dhe pasaj pa punimi prapne? Qa thua me, dhe kërkon pun këtu ti? Po, këtu du pun. Po? Se ke gjithë të emisione dhe gjitha ka gjithë asin ka bile s'ke futu, se rabone lopë që rabone. Ashtu, e? Po. Wow. Po mirë, qarë di të bësh ti, qarë di të bësh? Do t'ja bëshkon? Jo, re qa drejt shkoj, mu nga tromu me kopsi për kod duke butu. Shikoj fatin unë e regoni. Oh, je këshu astrologa, studion i yjet. Jo, re jo. Horoskopin. Fatin, fati, të tregoj për t'ardhë me pëgjojnë atë bukra, këshu. Po si e shikon fatin ti? Me dorë e regoni e shikoj, si e shikoj. Ah, me dorë. E, se do t'a shofesh ti? Po pa tjetër, se duhet marri vesh. Do më shikosh fatin mua. Po. Këdo nga këto dy duar? Nëp, atë që s'te duhet ty. Me jep të djasën, ma jep. Qa ke mëj? Qa ke mëj? Trupull të Reçavo, trupull, trupull, shumë. Si trupull të mëj? Si trupull, qa trupull të mëj? Po lajnë do njerë dua që të mbyti zhulli të mbyti. Se duke pati fari se duke. A, që ke dhe shaka gjesh, e, humoriste, e? Ere, drejt, që mos u mërzit me motritat. Mu ma bu fiturë si dhe disa tup, se gja shumë i shumë tup. Më dreqin. Hajtë shikoj motra fati të njëherë. Ha, më shikoj që. Shëndetin, ha. Shëndetin? Me shëndet, mirë më duke, shmirë. Po nga e shikon, ku e pe, ma tërgo mua. Po se shëftu jo, e shikoj të barku. E, do, atani, do t'alesh me mua? Hajde, hajde. Hajde, më tërgojnë qikë, qa tërgojnë gjishtat? Po dali si pas keni rrugë njëherë. Kam rrugë? Po pas keni rrugë të gjatë, fillo ka me aurit. Ha, do shkojnë në Athinë këto ditë. Po pse më tërë me valia i mua këtu? Oho! Do, shikosh mirë. Qa deshe ti do shileke ti, e? E, po, ja, shikom njërë gjishtat, qa janë gjishtat, qa tërgojnë këto gjishtat, mi tërgojnë njërë. E, da shki gjishtat. Dhe gjo motre, tate që ta kishtu... Dole motra ime, ti moj motra ime, thot. Ha, racisti dreqi, tate më. Po që racisti motrës... Mirë dhe gjo këtu. Kë gishti, trego që je okej. Je në regu. Kë gishti, trego për shëndetit. Ja mirë. Je mirë. Kë gishti... Trego për fejis martes dashurina gjojta kësho. Po, po. Kë trego për kalamoj. Gjishti pulës. Jo, për kalamoj, për kalamoj. E di u se... Po, lekët? Goni, për lekët shifë e vetë këtë që se qa gëllë. Bravo, bravo. E nisëm pak më parë duke folur për ndeshjen Serbi-Shqipëri dhe për atë vendim të padrejt të UEFA si cili dhe një farmase është edhe fyës. Një problemi gjithës që në shqiptarë duhet kuptoj mirë se nuk mund të qajmë dot në këtë Evropë, që për mua me këtë që të regoj do të thotë se asë më shumë dhe asë më pak ngellet pa e ojë Evropë, dhe të thotë kushtë doje vitit 1913 kër në nga të soptuan në mënyrë më të padrejt. Nga të soptuan si pas interesave të fëqinjive. Edhe këshu shkoj roka pjekëthi të themi historia e jonë, historia në shqiptare, ne jemi një komë që nuk bëjmë do të histori vetë. Nuk i mbajmë do të fatet tona pa më mbështetur tek një aliat i fuqishëm. Në qoftë se në kohën e Zogut u mbështetëm tek Italia, pastaj në kohën e Enverit u mbështetëm tek Bashkimi Sovjetik, u prishme Sovjetikët sepse u lidhë mirë me Kinën, u mbështetëm tek një aliat strategjik i madh. Dhe në momentin që u shkutëm nga Kina, ju keni parë që vitet 80 në Shqipëri plasi deri te zi e bukës. Kishin mbështetje. Dhe kur erdhi në qeveri se Rama tha aliati ju strategjik është Turqia. Unë nuk kam asnjë lloj koncepti të fqinjësisë të keqe. Fqinjët janë duan apo s'duan, duhet t'i respektojmë, ndajmë çdo gjë me ata, por në qoftë se është me të vërtetë një aliat për t'u respektuar, syt, jo se nuk kam ndonjë gjë, kam ndonjë gjë me Turqinë. Absolutisht, në qoftë se ata na thon Byrazer, se dhe Rama kështu tha, Byrazeri, Byrazeri tim është Byrazeri im. Kur vati Erdogan në Kosovë. Por syt mbajnë gjithmonë nga perëndimi. Gjithmonë me mendimin që të kemi një aliat fuqishëm siç është Gjermania. Pse e them unë që ne shkojmë me Gjermanët? Nuk e them vetëm unë. E thot edhe vetë kryeministri Rama. Ja,
Si çfarë thot për marrëdhënien Gjermani-Shqipëri? Ne kujtohet për bashkëpunimin Gjermani-Shqipëri, më kujtohet gjithmonë historia e një çifti miq shqiptar-gjerman me fëmijë përsosmërisht dy gjuhësh, të cilët kur pyeteshin për detyrat, përgjigjeshin gjithmonë gjermanisht, kurse kur bënin shaka ose gënjenin e bënin vetëm shqip. Edhe kështu jeta ishte më e bukur. Ambasadori tha që gjermanët kanë një shprehje, bëj gjëra të mira dhe pastaj fol për to, kurse ne kemi ndryshe. Fol sa të mundesh dhe lëri gjërat të bëhen vetëm. Dhe për këtë arsye besoj kemi shumë çfarë të japim njëri tjetrit. Gjermanët kanë shumë për të mësuar se si bëhemi punëtorë më të mirë dhe ne kemi mundësi të mësojmë si gjermanëve se si duhet ta marrim jetën më lehtë se jeta është shumë më e shkurtër se që duket gjermanëve. Jo. Është e vërtetë që dhe gjermanët kanë çfarë të mësojmë prej nesh. Se ne kemi topi ba me muqë vatutje jetën edhe kështu që da mësoj dhe gjermanët. Ky ishte mesazhi i kryeministrit, por realisht, po të pyesim qytetarët. A jeni dakord ju që ne të jemi në protektoratin e Gjermanisë? A do donit ju që të ishim kështu? Ha? Shumë bukur, apo jo? E beshim gjermane. Hajla ta, hajlne. Ha? Ja zëri qytetar pikërisht për këtë pyetje. Thuhet se në 2015 Shqipëria do të jetë në protektoratin gjerman. Do t'ju pëlqente? Po, akoma nuk e dim ç'është protektoriati. Ku dëgjoni ku të thon planet të lartë çfarë thënë? Mos e qite. Se ku dëgjoni ku të thon planet të lartë çfarë thotë? Lajmë se kam gjuhë. Ç'është kjo protektorati? Ku janë protektorat? Protektorat. Jo, mirë janë shqiptar. Nuk e kuptoj ç'është ky protektorat. Asa nuk e di. Jo. S'kemi nevojë të jemi në protektorat, kur mund të qeverisemi vetë. Pse ti për këtë argjim? Se mi zona ta bëjmë? Jo. Pse? S'ka nevoj të jetë në protektorat. Pse është gjungël shumë e bukur kështu si që është? Është gjungël shumë e bukur! Gjithmon është të requr vëmëndja që të hiqen billboardet nga rruga sepse të requn vëmëndje dhe shoferve. Dhe ja si e komenton gazetari i Vision Plus një ngjarje të tillë. Do të bëja të pyesja se sa aksidente ndodhën dje për gjatë kryeministrisë. Këtë nuk e di. Një agjensi publicitare të këtij tipi në Moskë kishte ekspozuar një femër me topless dhe brenda pak orësh në Moskë shkoi numri i aksidenteve mbi 280 dhe u detyruan ta heqin menjëherë urgjentisht sepse u dha alarmi kuq në rrugët e Moskës. Te kryeministria nuk zor se do në ato orë të bëhesh sepse fillon orari pedonales. Por gjithsesi e rrezikshme është ajo. Okej, ajo është për këmbësorë, nuk është për ato që janë makinës aty. Se ata që i japin makinës aty duhet mbyllin syt? Çojnë drejt, mos syt jo, ku të mbyllin syt? Çojnë drejt përpara, ose në pasqyrë, më tuti nuk munden, domethënë. Mbyllin syt, të mbyllin syt në makinë. Domethënë. Në qovë se vjen nga korpusi qëndrori i universitetit në drejtin bulevardit, shoferit nuk du të kthejnë kokën djathas, se janë ato të dy që i mbanë këshume. Dhe ti jetë në makine dhe shikon atë. Bam, godit e tjetërin, një tjetër ty dhe këshu bënë karambol. Pra, në i farë mënyre, ky është precedent nga kryeministri Rama, nuk e di pse, të më thënë, ka arritur dhe rritu sensibilizimi, pse ka mbuluar gjamat e vetë njerë. Dhe dalë të mamë fjale aje, si shikon në përmjet. Gjisesi, shumë e shumë qytetarë në Shqipëri e kanë gjetur mënyrën e strehimit me qira. Sa veta jetojmë me qira këtu, nga sala? Bukur shumë, me qira shpite tua, ha? Ja ke, do më thënë, ti ke shpite babajt, babajt i ka dhënë ty me qira. Atere, le të shikojmë se si një njeri kërkon shtëpi me qira në për Tiranë. Pas pak. Kape ty! Ka puna shi, he! Kujdes po s'ty po shakve! He, fute, he! A, shtu, ja! A, të martov shakve me gjithë të! E dhe të thashe të tiki! E thashe! A, shu! Ja! A, se bëra dotë! Hidhe qëpa topi, hidhe gjakos, vaj! Ja, Allah! Hajde, shpet, fetër! E, bravo! Ure, sa va t'jora, sa va t'jora! Ure? Sa shkoj ora? Shkeme orën ti! Po, se kam hasë e më flet plaku! Do vetë bëj detyrat, më ka thënë 2 orë, 3 orë, lërës, me shokët jashtë edhe ajë bëj pësimit, tha. Co da fasë? E, nuk e ditë se, është në dhevë shumë të kote fundit, shumë nevrozë është.
Nuk ka fa jo? Po pësi e qaj bërë? E si është bërë koha të shi? A shuhe? Jo droga, jo prostitucioni. A shuhe, a shuhe. No, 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 no. E kujdes se po hinda një. E të mërë da një, më kuptoni. E marrë vesh o qatë, e marrë. E marrë vesh, e marrë. E! A qëna? U! Ju qenjë një pleqe. Pleqe sa të me, e mi qunat e lagje. Se me thënë mu ata shkopjet ata qunat e re. Po ne e mi qunat, o ne e mi qunat e re. Po ne paskaren të kati fare re, jo. Kusë? Jo dhe re. Neve, qa fatë e tebe? Të kati në kuepe ti me qa e provove, apo qo? Ne jemi qunat e lagjes, vetëm ne kemi mbetur, se të tjeret ka nikur me pushimin e mëth. Qa sa njëre? Pa vajtë me pushime! Po, të ju... Të me mëndja! Ere mirë, po, u ka madhëre! Qa do ti, qa do në folme, qa do të dimoj? Të kërkoj shpi me qëra që të gjej një burë pastaj, se ka vajtër mu këtu! Dërra një do, e s'pastaj! Ti t'ka vajtu këtu për shpune qëra, apo... Po jore, jore, jore... Hajde ullemi aty të s'qarajnë, hajde, hajde, ullu aty, ullu, ullu me këto, hajde të vajde. Ja, bas me i të mërë. Ta fusim në mes. Qa të bëgjo? Ta fusim në mes, të... Takor. Ashu. Ajo, Allah, Allah, qëpa. Nashi, që e keri punën, he? Të më ndimoni të gjej një shpi me qirare. Me qira? Me qira, me qira, po pa qira? Re, të më ndimoni apo jore, se duhet të martohe, mere. Duka që do të martohe, që pjekur, që pjekur. Të gjej një burë, me pa tjetër buri. Da burë, he? Dua. O, ma vria qo që po digjet në jere. Êshtë bërë musi toke qarë që do uj. Si e të burin, si? Burë, re, burë! A, burë! E qashtë po mirë, që është të thonë emrinë, nuk nga the. Leme! E? Leme! Kushtë të la? Ore, le, e, me, e! E kuptan, o teme, e ka leme! O leme, teme! O teme, leme! Ore, nashi se s'pot... Po kushtë të lam, be, qup kushtë të lam! Nuk më ka lenë një rije, mu esh me ka zena koma! Qështë do me lenë? Po mirë, nashi, ty të duke se kur i kam vesh në bythu, nuk të gjoj që i kjoj, ka imi leme? Ore, qepri qeni, më nga tron me vete në shurdi dregjit? Nashi, nashi, nashi t'jo mua. Sa e do shpinti? 2 plus 1! Bëjt 3! Unë kam qeni të vërshë matematikë, e kam memorien rrë fare! O, bo, bo! Përshi! O, bo, bo, leme ma vrija! Ku plakë, se thoj, ku? E me thështë të gjyshnja! O, leme, o, leme! E, i thoj nja unë, burat po kaluan të 70-at, po pjerdhë truri! Po... Dhe jo! Po këta qasë e malit të marit tëre! Qa thotë, qa thotë? Të marit! Pyt për shpinë të marit! Po e kërkon kërkon? Të marit! E ka shpinë! Shiko! Po lëre, lëre, lëre! Të marit ka 10 që ka vdekur, po se kërkon të marit kërkon? Lëre, po! Qa thë njëre? E, ka vdekur të marit! Të marit ka vdekur, Vasili ka vdekur... A, Diu ka vdekur! Kamberi ka vdekur! Edhe Kamberi, të sakë ka vdekur? Edhe Temja është duke vdekur. Qa thajëri? Qa thajëri? Qa i thore? Jo, jo, i them që Temja është ka vdek për femrat, është shumë i fort. Ashtu po, është e vërtet që? Unë për femrat, unë në rëvë si i kësha rjeshtë në femrave. Manëri, ore të më ndimoni të gjenjë shpijëre, se të martojmëre. Së kje faj. Këti, i kja dy e guzhin. Unë? Ti. Unë me thëmë drejtën. E kam shumë të vogël. Mos, mos. Unë e kam 1+1. Temja, e ka të madhë. Qa të tëjërë? 2+1. Asa mirë. Ka 2 bagjë. Dhe njërën e ka me dritare në djeli. Qa të tëjërë? Po unë banjën se duhe për banjën djeli o gjë gjëllar pikom. E, sa
do ma jap shtje se qenje simpatikere, ama sa do ma jap. A ku ka të ndisa o teme ma vrija, ta e kësha halve. Isha në moshën e kësaj unë, ku zonë të qëtën prekte me dorë mua, asë për të pëshirë këpucit nuk e mirja. Me të rego ma kjo, i kam pas dashtore na 2.7 e 2.8 metra. Jalla, pojtë e ti, vrija, pasaj. E me thoi në shisë, si e ke halin ti? Ha. Do të vitë, do, e do qirana mua. Pa. Takort, në shi t'jo mua. Me thonjë. Unë kam 2+1. Shumë mirë. Një të mbaj për vete, dy t'i japë ty. Të mjapë që mua 200.000 lekë muaj, edhe të mbeqe kafe sabam sabam. Që thonjëre, përse për shërbëtare më dani mua juere? Re, unë dua sqerime, dua shpit 2+1, se të më vinë një buri e re. Të vinë buri, ta plasin e të vinë buri. Për që t'i themë, unë që o buri që eshi zoti shpis, të më dali lafe me ju mua. Jo, po, jo, jo, nuk flasim ne. Nuk flasim ne, jo. Flet mi lek, jere. Flet mi lek, jere. Po mi lek i la fazanja, qa ti besh mi lek? Re, si do ma beni tashi? He? Qa të beni? Si do ma beni, re. Si do ma beni, jere. Nashi, nashi. Nashi, jere. Nashi, qa të beni? Po me qeni shpire. Ah, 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 fokse në krive, gjaku në krive. Dhe që mua, unë të japë 250 muaj për muaj të japë. No, të keqen. Ti nam qëllësën e ikë, të ikë. Dhe me thënë, 250.000 lekë për njërë në muaj, qëranë. Pa, po të japë për tre muaj njërëshën, 750 në shikë tu. Prano, që la fosë të? Prano, po se. Prano, po se. Që duhe? Prano e. E shmirë thua ti? Prano e, po se. Që la fosë? Prano e. Jo, bas ma një të barare. A, shumë. Dhe të japë edhe u lekët. Na, hapsat e shtëpis. Na, hapsat. Në jep, ashtu edhe. Meri, këtu i ke për 3 muaj resh. Jo, pas majtë amon, rafshë. Shumir. Të rritë zgizuar të rritë. Shumir. Ha, të bëvë gjakë atë të bëvë. Aman, e më thështë të gjyshë. Qa të thështë e më qafshë? Oleme, oleme. E, i thështë e ti. E, i thënja unë. He, he. Po të dishtë të vërtitë që mua betin, i rotullojnë plejë si lëllëqë. Qa është lëllëqëja? E ti gjyshëja. Bir takot, takot, çumi. Bir takzoç tepin. Şimdi şamaş. Ne kadar be balkon at ye. Ta şok Tiranı ne. İka, İka. Bunun koca para öyle. Ya basma ita mı öyle. Hadi da ti prisin. Çok inançı. Az be çal para nasıl. Çok inançı para kimi? Hadi iki mi spin aşı. Hadi, hadi. Hadi bu rahat. Hadi. De vati de von aşı. Vati von. Ha basma ita mı öyle. Vesi ki küfati maksat öyle. Ay Allah Allah. Et öyle. Ti kuvvete. Qa? Ku vete ti? Në shpit të ndë. Qëto në shpit ti me ti? Po edha me qira ti me nore. Ja. Po si? Ate, do paguash mua për një dhomë 100.000 lek. E ke, pa të veshe, pa uj dhe pa drita. Qartë? Po të tëra sa? Po deshe me banjo pastaj dhe me të veshëra, vete 250 muaj. O e kemi tjani, qa fitova unë pastaj? Qa fitove? Qa fitove? O ti qume? U qa pa mjere, o sa bukur. Na shi të vinja ti më gjyshja ime, e qikonjë të kënaqëshe. E, edhe... Më thënje mirë mua ti, më thënje një riu pëvdyqë nuk shë me gjera. O ti, o të për, o të për, dhe kjo, në më qërësat dhe u anullo qëra, tutje, shëtan, tutje, më tutje, e? Qëtan tjere, jë mirë tjere, i këtu dhe se fira policinëre, pedofil, i këtu tjere, si jam qërësat të. Pëpse, më u kam faqët duke më brekë ty, moj, më shikare. Në më qërë qërë të uëtë allo qëraja! Ikëre! Thira policina po ikëre! Jo, bas valë të morë, e ngele... Japën! Ajde, tepe se... Po që të bëj unërë? Na futi prënda! Po që ma punove, ti më the që pranoj o që birqeni? Që të them unë? Na shi... Më ke posu dhe komandant, ore, zagar! Pranoje! Ha? Pranoje që bequa është komandant i temes, edhe ajde të unë. Ta di se vdes, mu këtu në stol, ta di se vdes. Kumandant kam qenë unë që kam vrarë 200, 300, 400, 500 Gjermanë. Prika sa ku drejkit, mu këtu le të. Sa ke vrarë? 500 Gjermanë. 500? E. Ju ke rojtë trapin.
Hajde, hajde. Hajde, hajde. Dakord. Hajde se jam unë ushtarit. Hajde. Hajde, unë jam komandant. Hajde, hajde. Hajde, eto bura. Hajde, vemi. Hajde. Hajde, ike, hajde. Hajde, Flori, hajde. Thashe, o da, ku vete ti? Ora po në shtëpi do vetëm se hajde. Në shtëpi? Ah, bëra shaka.